Mirëmbrëma të gjithëve. Për të komentuar zhvillimet më të fundit politike në vend, në emisionin e sotëm kam dy të ftuar. Në pjesën e parë është Ministri i Turizmit dhe i Mjedisit zoti Blendi Klosi, ndërsa në pjesën e dytë do jetë kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste, zoti Agronduka. Zoti Klosi, mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Mirëmbrëma, faleminderit juve. Ju kam thirrur donë sepse për dy arsye. E para donë sepse të gjithë strukturat hoteliere dhe gjithë infrastruktura turistike në Shqipëri besoj ka filluar përgatitjet, si dhe situata politike ndikon në pritshmërinë e industrisë të turizmit gjatë muajit të verës. Po, ju çfarë sezoni prisni? Prisni një sezon të mirë? Tani, është e vërtet kjo që kanë filluar diskutimet me tur operatorët, me task forcat e turizmit të ngritura në drejtimin e prefektëve në të 12 qarqet e vendit, por veçanërisht në qarqet e Bregdetit. Unë vetë personalisht kam qenë në Tropojnë, në Shkodër, në Velipojnë, në Lezhë, në Durrës, në Fier, në Saran, duhet shkojnë në Vlorë këto ditë në Gjirokastër, për të folur me të gjithë aktorët dhe faktorët për parë ku jemi përgatitur, është ngritur task forca qeveritare edhe një takimet disa hershme të tyre janë realizuar. Viti që vjen ka një dilemë, a do të jetë vit i suksesshëm si 2018, a do jetë në të njëjtat shifra apo do të kemi çfarë indiciesh keni, çfarë informacioni keni nga agjencitë, nga turoperatorët? Duke parë muajt e parë të këtij viti, numri i turistëve tuaj ose shtetësve tuaj që kanë hyrë në Shqipëri është një trend pozitiv, përveç muajit janar, besoj protestat e përditshme në rrugët e Tiranës kanë ndikuar në muajin janar, janë stabilizuar shifrat edhe ka një rritje pozitive në 2 muajt e parë të 3 mujorit të parë, po ashtu dhe prilli besoj do të shkojë pozitivisht në krahasim me prillin e 2018, por realisht do doja që të ndaja me publikun shqetësimin që kanë hotelierët, turoperatorët, të gjithë ata që merren me sektorin e turizmit që në qoftë se situata nuk stabilizohet nga pikpamja politike, mund të ketë efekte për sa i përket sezonit turistik. Megjithatë, është për të marrë në konsiderat, unë sot pata disa takime edhe në qytetin e Durrësit, gatishmëria e hotelierëve, gatishmëria e strukturave për të përgatitur për një sezon më të gjatë. Tani gjërat kanë ndryshuar në Shqipëri, nuk flitet më për frikë për sezonin turistik, është sigurt që shifrat do të realizohen, është sigurt që biznes do të ketë, është sigurt që sezoni nuk do jetë më vetëm ai sezoni 45 ditë, por është zgjeruar në mënyrë të konsiderueshme. Mos harrojmë që në bazë prenotimeve sa është zgjeruar, kur nis dhe kur përfundon bazë prenotimeve le të themi masive. Në 1 prill unë kam qenë vetë në disa kontrata që kanë filluar ekzekutimin për të realizuar një sezon 210 ditë, që është shumë për Shqipërinë. 210 ditë? 215 ditë për të qenë saktë. Ka filluar menaxhimi i sezonit realisht më shumë se sa muajt e verës. Kompanitë cilat pranojnë të operatorë turistik tuaj, se mos nga vendet nordike, polakët, çekët, pra vendet e Balltikut, po ashtu Ukraina. Vendet e ftohta. Vendet e ftohta janë një treg shumë interesant për Shqipërinë, edhe turizmi i cili shkon në më shumë zonat jashtë Bregdetit, ka filluar realisht të jetë i konsiderueshëm, rezultatet janë pozitive. Megjithatë jo vetëm në Shqipëri, po edhe në rajon, edhe në gjithë vend, kjo mospasja e instabilitetit politik në gjithë rajonin e Evropës ka filluar të ndikojë në turizmin, rritja shumë e çmimeve në Kroaci, në Kroaci, në Spanjë, në Greqi ka ndikuar në turizmin e atyre zona. Hapja e Turqisë ka ndikuar negativisht për turizmin në Evropë, por Shqipëria duke qenë një vend, një destinacion i cili është i ri, duke qenë destinacion i cili ka shumë hapësira për të ngopur me turizëm. Një destinacion i cili akoma paraja investuar për turizëm ka vlerë, pra akoma nuk kemi arritur në çmimet e stratosferike që ka Greqia apo Kroacia. Ne presim një sezon të suksesshëm, si ai i 2018-s. Keni një database në bazë të turoperatorëve, sa prenotime janë, një gjë aproksimative të prapër? Unë kam kontaktuar me gjithë turoperatorët shqiptar, të cilët për hir të vërtetës janë shtuar shumë numër se sa një vit më parë. Oferta që ka Shqipëria. Turoperatorët apo edhe turoperatorët, edhe hotelierët, turoperatorët dhe hotelierët janë shtuar konkurrenca ndërmjet tyre. Nuk është më Shqipëria një destinacion i cili ishte destinacion i ri, që ishin vetëm ai turizmi aventuresk apo njerëz që bënë aventurë, tani është futur në një treg
të vërtet në një destinacion i cili është një destinacion lehtësisht i pëlqyer nga një grup shtetësh, edhe ku ne realisht jemi nga ato shitet më të mira. Ne kemi publikuar edhe disa lajme nga shtypi polak, shtypi izraelit, shtypi vendeve baltike, nga vendet nordike, nga tur operatorët cilat Italia po ashtu është shumë në progres për sa i përket destinacionet të Shqipërisë, destinacionet vërtet turistik, dhe ajo që ju them është që ka një trend pozitiv për sa i përket prodhimeve në hotele, pa çka se tani ka filluar konkurenca e vërtet. Pra, mund të them disa shifra, nëse Itaka që sjell nga Polonia ka pas sjell ka numër të caktuar charterësh, numër të caktuar turistësh nga Polonia, ata e kanë rritur me të paktën 30-40% numrin e polakëve do të sjellin në Shqipëri. Në 2019 krahasuar me 2018. Krahasuar me 2018. Izraeli, që është kompania e dytë më e madhe në Izrael për tur operator edhe për chartera, unë vetë kam qenë në vizitë të këta, i takova, i kontaktova, edhe e kanë Shqipërinë si destinacionin më të pëlqyer, dhe në qoftë vjet kanë sjell chartera vetëm në korrikë dhe ngushtë, 2 herë në javë, tani do sjellin nga fundi prillit deri në fund tetorit, 4 herë në javë, edhe një numër disa herë më shumë se sa kanë ardhur izraelitë përpara. Po ashtu përsa i përket gjermanëve, italianëve, pra mendoj që do kemi një sezon të suksesshëm, por unë jam kritiku më i madh i mënyrës se si ne i përqasemi destinacionit Shqipëri. Jam kritik sepse e shikoj me shumë përgjegjësi atë çfarë ndodh në Shqipëri, e shikoj me shumë përgjegjësi mënyrën se si komportohemi ne karshi edhe këtij suksesi në biznes. Pasi realisht shtohet biznesi, për të gjatë pyesja, sepse kam lexuar deklarata në fund të sezonit turistik të vitit 2018 përfaqësues të disa tur operatorëve që klientët e tyre kishin ardhur në Shqipëri dhe kishin ngelur të zhgënjyer, ishin tunduar nga oferta me çmim të ulët, mirë po në fund kishin ngelur të zhgënjyer për shkak të infrastrukturës shqiptare dhe për shkak të cilësisë së shërbimit. Okej, le të jemi më të sinqert me veten. Edhe siç e thash, më kritik me veten tonë. Nëse ka natyrisht ka ngjarje, po kur mendojnë që në Shqipëri në vitin 2018 kanë hyrë 6 milion pasaporta tuaj. Edhe e përmend shpesh të shifrën 6 milion se mund të ketë biseda, jo është mirë, jo është keq, po kur shikojnë që në 2017 zyrtarisht Shqipëri kanë hyrë 5 milion pasaporta tuaj, 5 milionë për qenë të fare sinqert, 5 milionë e 100.000. Në 2018 kanë hyrë 6 milion. Dhe 2019 ne të presim që të hynë më shumë, kjo tregon që destinacioni është pozitiv. A ka ngjarje? Padyshim që ka ngjarje. A ka momente ku jo të gjitha pritshmëritë e tur operatorëve janë plotësuar? Padyshim. Edhe këtu është gjithë problemi. Pra, në radhë parë për ndershmërinë e hotelierëve tanë. Pretendojnë që kanë standarde kur vjen puna te shërbimi, kur vjen puna te higjiena, shumë problematike, kur vjen puna te pastërtia, realisht nuk kemi aty ku duhet. Edhe këtu kërkohet që të shtohet më shumë, le të themi, përgjegjësia e brendshme jona, por edhe vetë ndërgjegjësimi i tyre. Po të flasim pastaj për destinacione, për shembull, unë kam qenë vetë, kam takuar homologët e mi, polak, çek, izraelit, slovak para pak ditësh, pra ku janë destinacione, nuk them që kam arritur të takoj të tjerë, por ministra cilat janë të rëndësishëm dhe destinacione për Shqipërinë, Malizi, Kroacia, pra këto që ne kemi tamam shkëmbim, Serbin, Kosovarin kam takuar paktën në këtë vit 1-2 herë. Edhe me gjithë kam arritur të kuptoj kush janë ndjesit. Kam takuar shoqatat e tur operatorë. Dhe nëse flasim për turizmin çek për shembull, është super i kënaqur me Shqipërinë. Një super pozitivitet për destinacionin Shqipëria, sepse vinë pak me më shumë aventurë, vinë për këtë vlerën që ka paraja në Shqipëri, s'do kur të them një destinacion i lirë. Turizmi polak super të kënaqur. Itaka, kompania më e madhe tur operatore në Poloni, është super e kënaqur me Shqipërinë. Natyrisht po të flasim për turistët nga Skandinavia, ata kanë pritshmëri më të larta, pasi kërkojnë edhe natyrisht standarde të cilat duhet i afrohen, por përsëri do të shkojnë në patur tur operatorë që janë tërhequr pas 2018-s. Po kjo është unë nuk mund të them nga të mëdhenjt asnjë. Por ditem që nga falimentojnë, ngrihen trinj, vinë trinj, pra siç thash, për shkak të Shqipërisë, jo, për shkak të Shqipërisë, jo.
për shkak të Shqipërisë jo. Natyrisht tash është një treg i vështirë turizmi, se u hap Turqia më shumë, u rritën numrat në Turqi, u rritën numrat në Egjipt, edhe gjithë tregu evropian ka pësuar goditje nga ky turizëm. Por goditja që ndodhi në Sri Lanka para pak kohësh, siç fola edhe sot me disa nga kolegët e mi, ka për të ndikuar për të rikthyer rajone. Pra, çdo ngjarje që ndodh në botë, ne shikojmë si vetëm për Shqipërinë, protesta në rrugë në Tiranë, a ndikon apo jo, por një rrëmbim avioni në botë ndikon direkt në mentalitetin e njerëzve. Bota ka ndryshuar. Pas ngjarjes në Rinas që u grabit avioni. Po natyrisht nuk është një ngjarje e mirë për turizmin. Nuk është një ngjarje e mirë për turizmin. Nuk mund ta lidh direkt me ngjarjen e Rinasit, por nuk është janë ngjarje që ndodhin kudo, por padyshim nëse ne duhet ta kuptojmë se sa i vështirë duket si biznes i thjesht turizmi, por është biznes shumë i vështirë. Është një ekonomi që Shqipëri tashmë ka filluar të marrë disa karakteristikat një turizmi të qëndrueshëm dhe një ekonomie të qëndrueshme, por lehtësisht mundet goditet. Prandaj përpjekjet tona janë që të krijojmë një lance të vërtet me këta tur operatorë dhe me hotelierë dhe me guidat dhe me njerëzit që shpërndajnë pica dhe me njerëzit që shpërndajnë sezlona dhe me ata që bëjnë Baywatchin dhe me ata që pastrojnë prasi. Ky është një biznes i cili nuk ka një zë në llogarinë e qeverisë, nuk ka një zë në Ministrinë e Turizmit ku mblidhen të ardhurat nga turizmi. Të ardhurat nga turizmi shkojnë te njerëzit e thjeshtë, shkojnë tek njerëzit e zakonshëm, nuk shkojnë tek ajo që keni ka qefi oligarkët, shkojnë te njerëzit kush shpërndan pica, kush ndan shezllonët, kush blen domate, kush shet buk, kush përgatit hotelierin. Pra, është një biznes i cili realisht ka nevojë që të mirëpritet nga gjithë. Edhe ne kemi bërë një takim edhe me prezencën e kryeministrit dhe vetëm Berat në vitin 2019 hapen të paktën nga 2018 të paktën 1000 shtretër të rinj, 500 dhoma. Po 500 dhoma është një përgjegjësi më e madhe, pasi dyfishoj numrin e dhomave që ka Berati, por që na jep ne detyrën, ne që merrem me politikat e turizmit, po dhe tur operatorëve dhe hotelierëve, që të vijmë në një relancë bashkët, pasi është kollaj të shash destinacion, është kollaj të krijosh ngjarje, është kollaj të prishësh do situash imazhin. Por ama që ti mbushësh këto dhoma me njerëz është përgjegjësi e madhe. Dhe në momentin që Berati krijohet si destinacion me fjetje, pasi Berati deri këtë vit nuk ka qenë një destinacion me fjetje. Hapja të paktën 3 hoteleve të mëdha në Berat, të paktën mbi 100 dhoma. Edhe ndërtimi i shumë bujtinave të reja, do ta bëjë Beratin destinacion me fjete. Kjo do të thotë që për qytetin e Beratit shtohet numri netëve të fjetës, shtohet paratë e harxhuara, shtohet biznesi, shtohet ekonomia, turistët që shkojnë në Berat për të vizituar pjesën historike ka nevojë që të efektet zinxhiri, i kuptoj. Por duhet të dija doon sepse problemi kryesor i turizmit shqiptar është cilësia e shërbimit dhe nuk po përdor termin know-how, po dija që kanë tani kjo është një diskutim i madh edhe çfarë është bërë. Po tani kjo është një diskutim i madh. Kur kemi diskutuar në këtë studio mbani mend djersët e mia kur diskutojmë për arsimin personal para 3-4 vitesh, se sa e rëndësishme është kjo reformë e arsimit personal në Shqipëri, edhe sa e rëndësishme është që ne të rikthehemi profesionet, të kthehemi zanatet. Tani që ne duam të hapim më shumë hotele, duam të hapim më shumë guida, duam të hapim më shumë tur operator, duam të hapim më shumë profesionist, e shikojmë ngado që është kjo përgjithësi. Unë e bëm një testim për guidat shqiptare, për guidat reja, ka nevojë të jashtëzakonshme për profesionist në profesionin e guidës, që ka një pagesë të konsiderueshme, paguhen shumë mirë guidat. Edhe realisht një brez situash që po i afrohet fundit profesionit ishin ata që zyrtarisht aplikuan. Pasi realisht universitetet, shkollat që formojnë student do të jenë më të involvuar. Edhe unë them që ne duam të bëjmë biznes, ne duam të krijojmë cilësinë shërbim, po jemi shumë larg profesionit. Por megjithatë për momentin ka komente, por unë të them që ne nuk kemi cilësi të keqe të shërbimit, ne nuk kemi, se thua ne e kemi këto ndjesinë e brendshme të mikpritjes. Akoma bizneset në Shqipëri nuk janë bërë aq të mëdha sa të kenë një menaxhim si thua larg pronarit, akoma pronarët, posediuesët e këtyre bizneseve, hoteleve, guest house, agroturizmit janë edhe vetë menaxher të aktivitetet dhe e kuptojnë biznesin e tyre, i rinë mbi kokë aktivitetet, nuk kemi situash si në Turqi, ku janë rezortet ndaja dhe duhet situash një superstrukturë për menaxhimin.
mendoj që ka probleme me kamarier, ka probleme me kuzhinier, nuk ka një biznes hotelerije apo turistik në Shqipëri që s'ka nevojë për punëtor të kualifikuar. Nuk ka një të vetëm që të ketë sot që kur më takoj thotë që jemi okay me staf. Ka probleme me stafin, por unë them që edhe futja me shpejtësi e Shqipërisë në një destinacion me hotele me 5 yje, pra një destinacion i cili krijon të gjithë fashën e turizmit, që nga hotelet me 3-4 yje, që janë në masë, realisht në qoftë se ka një fenomen që është mbizotrues në vitin 2018 dhe 2019, është hotelomania, kudo po ndërtohen hotele. Një kronikë e televizionit e fare let mund të gjykojë se sa shumë hotele të reja po ndërtohen në Durrës, po ndërtohen në Vlorë, po ndërtohen në Shëngjin, në Velipoj, po hapen në Sarandë, po hapen Pogradec, po hapen Berat, po hapen Tiranë. Pra ka një situatë, një ndjesi shumë pozitive për sa i përket krijimit të destinacionit, dhe është krejt normale mbasi mori një lloj zhvillimi real estate apo pasuria e patundshme. Tani investitorët kanë menduar dhe për hotelerinë, edhe kjo është krejt normale, kanë kaluar këtë fazë dhe të tjerët. Dhe tani e mira është Shqipëri që po krijojnë të gjithë shtresat. Pra që nga guest house, që nga agroturizmi, cili kërkon të ketë hotele me pak dhoma, me 6 deri në 30 dhoma, duke shkuar në hotelet me 5 yje, të cilët sot janë prezent në Shqipëri dhe kjo realisht është një gjë shumë pozitive, ne arrim të realizojmë gjithë spektrin, dhe në qoftë se për shembull duket sikur nuk ka kërkesa, Tirana ka shumë kërkesa akoma për hotele me standarde me 4 dhe 5 yje, pasi një fash turistësh apo një fash njerëzit që duan të vinë dhe të vizitojnë Shqipërinë ka nevojë për garancinë që t'jep statusi hotelit branded me 5 yje, dhe unë ndihem shumë mirë që në Shqipëri ne kemi vetëm në 5 muajt e fundit 5 hotele të reja me 5 yje, ose 5 brende të reja. Për to keni kohë që flisni ju si qeveri, por është hedhur gur themeli i parë në një hoteli të tillë, nuk po them në Kullat në Tiranë, po them në vijën bregdetare. Po, besoj keni ndjekur kronikën që në Durrës ne po kemi tashmë në ndërtim një hotel me 450 dhoma dhe një tjetër u firmos me 300 dhoma, pra 750 dhoma të një kompanie shqiptare në menaxhimin e Melias. Dhe futja e Melias në një zonë si Gjiri i Lagjit me 750 dhoma do ta shndrojë shumë shpejt atë destinacion në një destinacion perfekt për sa i përket hotelerisë. Ne vetëm mbas 2 ditësh, nga datën 25, inaugurojmë fillimin e punimeve të një hoteli me 5 yje të kompanisë gjermane Linder, të një qenie hotelesh në aeroportin e Rinasit, po ashtu hoteli Marriott që ju e dini në qendër Tiranës, po ashtu afër me studiot tuaja hoteli Hayat, Hilton Garden Inn është funksional tashmë në Shqipëri. Pra, po ashtu ne kemi disa hotele tjera në negocim dhe them që nga një situatë kur ne ishim situash në dëshirën për të pasur brenda në Shqipëri, sot Shqipëria po të futesh edhe Rognerin dhe 2-3 emra të tjerë të cilët funksionojnë në Shqipëri, edhe me aplikimet e disa hoteleve tjera, unë realisht ndihem mirë pasi po të shkojmë në brenda vitit 2019. Në 10 deri në 15 brenda të cilat funksionojnë në Shqipëri, Hilton Basen-Bregdet, Kempinski, Falkenstein, janë gjitha në negocim dhe po të shkojmë brenda 2019-s në 10 deri në 15 hotele me 5 yje, në arrim ta kapim atë nevojë që ka tregu për standard. Pasi hotelet me 5 yje nuk janë vetëm, siç e thoni ju, që do ketë një hotel, edhe është një hotel luksi edhe sa mirë që është. Jo, është një manjet i cili tërheq gjithë trenin. Pasi destinacioni ka nevojë për brand, destinacioni ka nevojë për siguri, destinacioni ka nevojë për të qenë pjesë e garancisë që kanë turistët që vinë. Destinacioni, zoti ministër, ka nevojë dhe për resorte. Madje resortet janë bazat. Jo, do keni favorizuar shumë biznesmen, nga këta do që janë të lidhur me gjithë qeverit. Po ku e gjete këtë? Se tani nuk ti them unë, po biznesmenët që tani dhe nuk dim do i marrin dhe nuk ndërtojnë. Çfarë po ndodh? Jo, nuk di të them për çfarë keni ju fjalën, po di të them për hotelet me 5 yje. Hotelet me 5 yje po ndërtohen nga veriu. Resortet nuk ka kërkesa, nuk kemi dhënë akoma resortet cilat janë për vetëm hoteleri. Ne nuk mund të jemi, se kjo duhet sqaruar edhe për publikun. Shqipëria nuk mund të jetë një destinacion i cili përplaset dot me Greqinë, apo me Kroacinë, apo me Turqinë, apo me Italinë, apo me Malin e Zi. Është një destinacion krejt ndryshe.
Ne nuk mund të jemi suksesshëm që ndërtojmë rizorte si Turqia. Është e vështirë të bëhen në Shqipëri. Nuk mund të krahasojmë ne me Greqinë që ka 300 vjet që punë. Ne duhet të bëjmë një turizëm tjetër. Dhe turizmi tjetër në Shqipëri, dhe ajo që kemi ne filozofi, është turizmi i cili bën një kombinim perfekt ndërmjet asaj që ne kemi malet, natyrën, bukurinë natyrore, liqenet, lumenjt, bregdetin, me gjithë bregdetin. Pra, mos presim që në Shqipëri shumë shpejt, por ama do ndodhin rizortet e Turqisë. E thonë pse s'ka rizortet e Turqisë, nuk bëhet turizëm. Jo, bëhet turizëm në Shqipëri, edhe më mirë se në disa vende tjera, sepse kemi këtë mundësi të artë për të pasur një kombinim të Alpeve, të zonës bregdetare, të zonave kodrinore, të agroturizmit, të natyrës, të trashëgimisë kulturore, të historike, të vendeve të UNESCO-s. Pra, dhe ajo që po ndodh në Shqipëri, është që po të shikosh bumin e zhvillimit në Golem, për exemple. Në para pak kohësh Golemi quhej si një vend i shkatruar, por me iniciativën e bizneseve vendas, cilët biznesmenëve suksesshëm të asaj zone. Realisht janë shumë suksesshëm, edhe që bëjnë biznes të fortë në fushën e turizmit, edhe me investime të sjella nga qeveria, nga Bashkia e Durrësit, Bashkia e Kavajës, nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit për ta transformuar atë destinacion. Unë them se Golemi është rikthyer fuqishëm si destinacion hotelerie në vendin tonë, edhe që pret sot numrin më të madh të hoteleve në Shqipëri. Po ashtu Saranda ka një super përpjekje të biznesit lokal, që ka ndërtuar shumë struktura komodisë. Fakti që është afër me aeroportin e Korfuzit, fakti që është afër me Korfuzin, afër me kufirin grek, ka destinacion shumë pozitiv Sarandë. Po ashtu Shëngjini, është një destinacion i cili ka afër rrugën e Kombit, e cila sjell në mënyrë spektakolare dhe shumë fitimprurëse për atë zonë turizmin nga Kosova, nga gjithë Evropa qendrore, nga Mali i Zi, pra është afër destinacion dhe prandaj këto janë tre polet e turizmit në Shqipëri. Jo për arsye tjera, por për arsye të ndërlidhjes, të konektivitetit, të mundësisë afër me aeroportin, afër me kufin, afër me rrugë. Okej, gjitha këto që thoni ju janë merite e hoteleve, pronarëve të hoteleve dhe të tur operatorëve. Donë që kanë krijuar një kjo është tani e kujt është merita, le mos ta ndajmë. Ju si shtet, çfarë po bëni? Tani për të favorizuar të industrinë. Okej, le të themi që ju thoni që janë merita e hoteleve. Në 2013, në 2014, kur qeveria e Majt mori Shqipërinë në administrim, pra mori qeverisjen e vendit në administrim, ne në Shqipëri kishte vetëm 3 milion turistë tuaj. Është një nga ato shifra cilat nuk është një gjë që është me perceptim, por është me shifra konkrete. Hynin 3 milion tuaj në Shqipëri, hynin 6 milion. Është dyfishuar numri i turizmit në Shqipëri. Dhe kjo nuk vjen dot rastësisht. Siç ta thash, nëse s'do ishin përmirësuar kushtet infrastrukturore, nëse qytetet tona nuk do të ishin qytete siç i gjetën, por pa rilinjen urbane, pa transformimin e Beratit në një qytet spektakolar nga investimet e qeverisë, pa transformimin e Gjirokastrës, pa transformimin e Tiranës, pa transformimin e Durrësit, sheshat e qytetit. Mbani mend se janë diskutuar pa tani sheshat e qytetit. Unë sot thash po kthehem nga një takim me një tur operator kroat ose investitor në fushën e turizmit kroat, të cilët realisht kur pa Durrësin thanë wow, si ka mundësi dhe nuk e din kaq afër dhe nuk i din potencial. Mos harrojmë se Shqipëria ka një potencial të jashtëzakonshëm, jo vetëm se ne dim jugun, por sidomos për mua është më i suksesshëm veriu. Zona e Shëngjinit, Velipojës janë të jashtëzakonshme nga pikpamja e facilitetit edhe nga pikpamja e qenies në hapësira të ndaja rëre, të kombinuara me natyrën, me malin, të paprekura, pra zona të cilat mund të bësh biznes, super biznes të strukturuar, të kontrolluar, por dhe zona e Durrësit, zona e Golemit, zona e Gjirit Lagzit, zona e Spidhes, zona e Kavajës, pra janë plazhe rëre, destinacionet të fundit në Evropë. Nëse ka një gjë që realisht është e fundit në Evropë, janë hapësira të tilla, të cilat nuk ekzistojnë më. Nuk ekzistojnë më zona që të jenë një kombinim perfekt i plazhit të rërës, i zonave të gjelbra, i pyjeve të pishave, e pastaj kodrinave, që afrojnë pastaj një natyra. Po jo, këtu e kam bërë natyra, por garancia që këtu bëhet biznes, garancia që Shqipëria tashmë është një vend i sigurt, garancia që Shqipëria është një vend mikpritës, garancia e një destinacioni të sigurt, garancia e një qeverisë të qëndrueshme, garancia e një pakete të vërtet ligjore mbështetëse
për këto biznes. Se tani ne themi që po si ndodhe, se s'ka në gjë se ndodhe. Por një vit më para, kur ne bëm paketën për mbështetjen e hoteleve me 5 yje, mbani mend debate, po e bëjmë për oligarkët, po do përfitojnë vetëm të pasurit. Statusin e investitorëve strategjik, ne kanë fituar vetëm një kompani për momentin, që është kompania gjermane, nuk besoj se ka në oligark në Gjermani që ka lidhe me qeverinë, janë 100% gjerman, është investim gjerman, dhe hoteli i Melias në Bregdetin e Durrësit. Akoma biles nuk e ka marrë vetë qeverisë. Po e përsërit për herën e dytë të tretë. Po jo, një sekondë, po ta them shumë, një sekondë. Por ama me këtë statusin e privilegjuarit, nuk dim ndonjë që mund vi një brend. Po si pra, po them që kjo politikë... Okej, ti merr brendin tim, përdore, por të vi një investitor i huaj. Po pra, po them pra, këto para... Të investojnë në Shqipëri, të ndërtojnë në Shqipëri, deri tani nuk dim ndonjë. Po ta them pra, kompania gjermane që fillon investimin pas nesër është 100% investim gjerman. Asnjë lek shqiptar. Asnjë % është pronësi shqiptar. Kompania që po mbështetet nga një kompani shqiptare për të bërë investimin në Durrës, në zonën e Gjirit është një investim përbashkët. Kompania që bën Hayatin në Tiranë, paguan që të krijohet standardi Hayatit. Nuk është kështu që thoni ju. Pastaj, po ja u them, statusin e kanë fituar vetëm kompania gjermane. Por ama biseda për hotelin me 5 yje, hapja e kësaj pakete. Unë ju garantoj që kur unë jam në takime me homologët e mi të vendeve të rajonit, isha para pak në Sloveni, dhe kur i shpjegojmë paketën shqiptare, realisht është më e mira paketë në rajon. Dhe Shqipëria bën diferencën në krahasim me çfarë afron për të bërë biznes në Shqipëri. Po mos kujtoni se gjërat janë mbas dere dhe ata po luten për të ardhur në Shqipëri. Nuk është Shqipëria destinacioni më i mirë në botë. Për ne padyshim është më i bukur në botë, më i dashur në botë, më i miri, më i shtrenjti, më adetari në botë. Por për tjerët janë gjithë njerëz që bëjnë kalkulime. Dhe prandaj kjo paketë bëri të mundur që të kthehet vëmendja te Shqipëria. Dhe ju thoni politik, po kjo politika ka sjell të paktën unë nuk dua të shprehem këtu pasi në javët që do të vini do të dëgjoni disa arritje të shumë të suksesshme, qoftë në Bregdetin shqiptar nga këto hotelet me 5 yje, që janë investime 100% huaja, të cilat nuk janë nga biznesi shqiptar, por ama janë investime të cilat krijojnë destinacionin. Pra, në qoftë se para një viti ishte vetëm Rogneri në hotelin me 5 yje në Shqipëri, sot ke disa. Dhe ai që klikon dhe thotë do të shkojnë në Shqipëri, i dalin një listë me hotele me 5 yje, të cilat do përfundojnë brenda aktivitit dhe do krijohet destinacione se kështu krijohet. Pra, folet për politikat e agroturizmit, jo po janë fjalë, por ama ajo politik, ajo ulja e taksave në agroturizëm. Promovimi i agroturizmit, bërë me shumë, dhe ju thonë çka ka bërë qeveria se s'ka bërë ne gjë. Tani nuk ka bërë mbase shumë qeveria, jo priset shumë më tepër nga unë si ministër, unë nga vetja ime pres 10 herë më shumë sa prisni ju nga unë, por ama të paktën në qoftë se ka një gjë që ju e keni transmetuar dhe në televizionin tuaj dhe mund ndjej mirë në këtë televizion sepse parashirojnë kronikën e turizmit, është që për turizmin është folur çdo ditë. Më thuaj se ju jeni gazetar i vjetër. Në çfarë periudhë, në shkollë të kësaj tranzicionit shqiptar, është folur kaq shumë për turizmin, është kthyer turizmi në temën e ditës, por kjo nuk ndodh rastësisht. Kjo do punë, do projekcion, do strategji, do punë palot. Debat, zoti ministër, sepse vinë 10 mijëra, 100 mijëra turist. Miliona pra vinë. Po, dhe rikthehen. Dhe shikojnë Shqipëri male me plera. Po mi me dakord, ka probleme Kjo është puna që duhet bëj shteti. Nderuar zoti Babaramo, natyrisht ka probleme. Unë ta them vetë, unë jam 10 herë pak, por ama nuk mund thua që për turizëm nuk flitet më, se jemi tani në prill dhe shikon për ditë ka një ngjarje për turizmin, diku inaugurohet një hotel, diku lidhet një kontratë e re, diku bëhen guidat, diku licencohet një agroturizëm, diku fillon një hotel i ri me 5 yje branded si do të ndodhë të njëjtët, diku inaugurohet një investim se ka ndodhur kudo pra. Por ama ne ishim në Tropoj po bëhet në Valbon, po bëhet një hotel spektakolar që do të japë atë destinacionin, po disa ndryshon e gjithë destinacionin kur aty do të ketë një hotel me 5 yje, edhe është një investim 100% shqiptar në së bashku me investitorët tuaj, por ama një hotel branded me 5 yje në Valbon. Çfarë brendi do të jetë? Kompania pretendon për brandet ndryshme, nuk mund të them përderisa nuk e kanë shpallur zyrtarisht. Ama kompania që po investon, zoti Pronari, po bën një super investim në një zonë si Valbona që tani është destinacion dhe
unë mund të t'ja ofroj juve video, si thua investime që po bëjnë, për shembull nisha në Sloveni, takova një grup shumë interesant cilët bëjnë ski me super të shtrenjtë në Valbon, pasi nuk e bëjmë për njerëzit normal, po e bëjmë për njerëz që janë shumë aventuresk, edhe janë shumë të kënaqur, janë destinacion, po të shikosh Currën e Epër, çekët shkojnë aty si do të çmendur për bukurinë e asaj zone. Po të shikosh Nuk ka përsëri investim, pra kjo është historia, në qoftë se vetëm këto tani në vitin 2019, ne si ministri kemi mbështetur, kemi marrë pjesë në organizim të disa festave lokale. Do bëjmë gjatë gjithë sezonit turistik 200 festa lokale. Pra duke dhënë potencial turizmit të qyteteve, po turizmit edhe agroturizmit, edhe burimeve natyrore që kemi në kudo, bukurisë natyrore të vendit tonë. Pra kjo është puna që bën qeveria, se çfarë prisin të bëjë një qeveri? Çfarë prisin të krijojë një kur krijon? Ne presim të që ndërtoj rrugë, të ndërtoj aeroporte, të ndërtoj infrastrukturë. Madje ju dhe ato që parashikoni dhe ato i anulloni. Siç ndodh për shembull, Shqipëria ka vetëm 3 dom pasuri botërore të listës së UNESCO-s. Është Butrinti, pastaj Gjirokastra, pastaj Berati. Po ti do të njohësh se ka dhe polifonin. Po them kështu. Po jo, me gjëra për të vizituar, se të njëre e jetë nga zona, do të adish të polifonia. Po, e di, dhe është dhe polifonia, por polifonia nuk kërkon investime. Jo, po do për të mbrojtur. Do për të mbrojtur, dakord, por investimet nuk kërkon as për rrugë, as për ndërtim tunelesh, nuk kërkon financime nga shteti. Ndërkohë, rrugën që do lidhte 2 nga këto pasuri botërore, atë doon që kalon përmes Kardhiqit, ju e anulluat. Nuk e di ku e keni marrë këtë informacion që ne kemi anulluar, por ajo rrugë po vazhdon, ka ngelur dhe po bëhet puna në atë rrugë. Natyrisht është problematika e tunelit, i cili do të zgjidhur, por investimi aty po bëhet. Unë vetë kam qenë në takim me ish ministrin e energjetikës, zonën Gjiknuri, kemi parë fillimin e punimeve, kemi parë analizën dhe unë isha në Sarandë, ne bëm një operacion aty për... Se vinë ministrat rinë dhe nisin nga vitit 0? Jo, po nuk është vitit 0. Ajo rrugë do të përfundoj, ajo lidhje do të ndodhi ndërmjet Gjirokastrës edhe Sarandës, edhe besoj që do të japi një boom zhvillimit turizmit. Besoj e keni parë që, se këto s'mund ta të mohonin, që kanë filluar punimet për aeroportin e Kukësit, i cili do të ndikojë jashtëzakonisht në gjithë destinacionin verior të Shqipërisë turistik, do të bëhet një, si thua, konkurrencë drejt për drejt me aeroportin e Rinas për të ndikuar për aeroportet dhe fluturimet me kosto të ulët, po do të hapet tenderi, besoj e keni marrë dhe këtë njoftim mbas mos dakordësisë me operatorin turk për të zhvilluar aeroportin e Vlorës, asnjë ditë nuk u humb, por bëri aeroportit të Vlorës. Dhe në qoftë se do të kemi 2 aeroporte të rinë në Shqipëri, parë të bërë me 3 aeroporte në Shqipëri. Dhe natyrisht me idenë për të pasur dhe 1 të 4 në Sarandë, që është shumë i nevojshëm dhe ai, dhe natyrisht jo me madhësi të madhe, por për sezonin turistik, por padyshim këto janë të mjaftueshëm. Dhe në qoftë se ju nuk pranoni që rrugët e Shqipërisë janë futur brenda standardeve dhe Shqipëria nuk është problematike përse e përket konektivitetit me rrugët kryesore. Natyrisht kemi shumë përgjegjësi, kemi shumë problematika, por dhe këto punë të vogla të cilat janë bërë në vazhdimsi dhe gjithë kjo ndryshimi i situatës dhe investimi padyshim thelbësor i rilindjes urbane në qytetet shqiptare tashmë, rilindjes rurale nëpërmjet qifshatrave, padyshim këto e ndryshojnë situatën, se turistët çfarë duan? Duan një destinacion të sigurt, një destinacion ku kombinohen në mënyrë perfekte burimet natyrore dhe burimet turistike, një destinacion i cili është mikpritës dhe nuk mund të kemi ne probleme, mund të kemi gjitha këto që thoni ju, por kur vjen puna te mikpritja jemi top. Nuk ka asnjë tjetër që krahasohet me ne për mënyrën se si ne të presim në mënyrë të mirësjellshme, këdo qoftë që na vjen në mysafirë në vendin tonë, dhe ajo që është shumë e rëndësishme, por që nuk do të thënë ajo që presim në mënyrë pastorale, po jo profesionale. Është po mirë, dakor. Po më mirë që jemi unikale edhe në këtë, dhe ajo që është shumë e rëndësishme, akoma ne jemi destinacion që paraja ka vlerë. Që po e humb vlerën në Kroaci, po e humb vlerën në Greqi, po e humb vlerën në Spanjë. Mos harrojmë që njerëzit tani kanë nga kriza ekonomike që po ndodh në Evropë, po e kuptojnë se sa vlerë ka çdo para e konsumuar. Dhe megjithëse turizmi po rritet, me numri i turistëve po rritet shumë në botë, destinacioni po hapet, ne duhet të përfitojmë urgjent nga qenia në mes të mesdheut. Qenia në mes të destinacionit më të klikuar në botë. Mesdheu është destinacioni më i klikuar në botë.
dhe ne po mendojmë politika, ju thoni çka ka bërë qeveria. Po mjafton themi që ne mbështetëm, nxitëm dhe futin e 3 festivaleve rinin, një në Dëndërmi dhe një në Shëngjin, brenda pranverës së këtij viti, janë një ndryshim komplet i konceptit. Janë pjesë e PR-it të institucioneve, janë pjesë i numrit shtuar, janë pjesë e një brezi të ri që edukohet me Shqipërinë, më rritet dëshira, njihet Shqipëria, dhe nëse Kroacia, Malezi kanë sukses për turizmin që vjen nga Gjermania, nga Zvicra, mos mendojmë që ka ndodhur në vitin e fundit, as 10 vjeçarin e fundit. Janë 50-60 vjet që gjermanët shkojnë në Kroaci për të bërë plazh. Dhe është një destinacion, prandaj ne duhet të krijojmë destinacione. Çfarë ka bërë Shqipëria? Po reduktimi i vizave me një grup shtetesh, përfshirë dhe Kinën, nuk ka dyshim që do ta dyfishojë numrin e kinezëve që do vizitojnë Shqipërinë. Por politika tjera, politika të një destinacioni të sigurt, marrëdhënie shumë të mirë me gjithë strukturët e turizmit në rajon, këto pra janë ato që mund të bëjë qeveria dhe unë mendoj që kemi shumë për të kritikuar, por duhet jemi edhe të kujdesshëm për atë çfarë kemi arritur. Duhet të ofrojë, duhet jemi të kujdesshëm për atë që kemi arritur, se mund ta humbasë, nuk është një gjë që investitor strategjik për të investuar resorte, hotele të mëdha, pse jo dhe të vogla në zonën e Rivierës. Ndërsa në zonën e Rivierës ju keni krijuar një konflikt aty donë. Po ku e keni këtë konfliktin? Po çfarë konflikt? Po gati më thuaj pak lutem. Po gjithë pronarët e asaj zone donë ankohen. Po për çfarë ankohen? Po për tjetërsim të pronës, në mënyrë abuzive. Ma shpjegoj tu, derisa e ngrini këtë shqetësim. Nuk ka asnjë tjetërsim. Deri dhe kryeministri grek donë paralajmëroi. Dakor, pa juve tani si blere kryeministrin grek në problemet e tij ose në të mirat e tij, juve që e ngrini këtë shqetësim. Nuk ka asnjë tjetërsim pronave në Rivierë. Është kërkuar regjistrimi dhe sqarimi problematikave me pronësinë. Pasi në letrat e shtetit figurojnë pronë shtet, banorët vazhdojnë të mbanin pretendimet e tyre apo AMTP-t e famshme në shtëpi dhe thonë ne jemi tani e kemi në tokën kur të vijmë dita do e regjistrojmë. Ajo që kërkua është që të evidentoheshin kush janë, si në gjithë Shqipërinë, në fakt dhe në zonën e Bregdetit, pse nuk ankohen veri, po ngrenë shqetësimet në jug. U bë një studim për gjithë hapësirën bregdetare, 1.5 km nga deti, për të parë kush janë zonat cilat nuk kanë pretendime private, për të kuptuar kush është sipërfaqja shtet, pronë shtet në këtë zonë bregdetare, për ta afruar atë për investime strategjike, për ta ruajtur atë, për ta regjistruar në zyrat e hipotekës, dhe kjo gjë do të ndodhte edhe në jug. Meqense pati pretendime dhe thanë që ne nuk kemi nevojë, u lade një periudhë 100 ditore për posëdusët e këtyre dokumentave, në qoftë se ato janë dokumenta zyrtare të rregullta, për të regjistruar, por nuk ka asnjë tjetërsim. Biles, në qoftë se doni, ka një tolerim të madh për atë zonë, duke i kërkuar që ku janë pretenduesët të shfaqen. Pasi nuk mund ngelet kjo histori, një histori kaçakësh, të cilët sa herë që afrohet një investor thonë pritësemi dhe ne. Jeni dhe ju shfaquni, dhe kush janë pretendentët, ta evidentojmë pretendimet e tyre. Dhe ne po i vazhdojmë bëjmë thirrje që të kemi regjistrim sa më shumë të mundur, për ama të përfundoj kjo pjesa e kaçaklëkut që gjithë thënë pritse kemi në tokën aty, po unë e kam tokën e gjyshit, unë e kam pasur unë e kam pasur ne. Problemet e tokave duhet sqarohen, pasi problemi i pronës është problemi. Dhe për sa kohë që aty nuk kishe interes, ato flinin atë djersinë e tyre. Djerë. Tani që po shfaqen lloj interesi, tani që ka një kërkesë, shumë mirë që shfaqen që nëse ka investitor real, nëse ka investitor strategjik, të shkojnë dhe të bëjnë deal me ata njerëz, të bëjnë marrëveshje me ata njerëz, ta blejnë, ta zhviltojnë së bashku, por ama tokat marrin vlerë. Edhe Bregdeti dhe Riviera që është pasuria jonë më e madhe, destinacioni jonë më i madh turistik, që mundet të shndrohet padyshim në një destinacion evropian super prodhues për të ardhurat, për ekonominë e vendit tonë, ka nevojë për të zhvilluar. Po s'ka asnjë moment që të ketë një riadësim toke apo një shpronësim që të aty. Asnjë shpronësim. Kërkesa për të ecur para. Lidhur me këtë donë, apo po spekulon kjo qeveri përfaqësuesë së saj, përfshirë dhe kryeministrin, kur thot donë, i thot opozitës mos protestoni se dëmtoni turizmi. Donë është absurde sepse donë destinacioni më i madh në botë turistik është Parisi. Dhe aty donë çdo të shtunë ka dhe akte vandale. Po mirë se ju e njihni edhe ndiqni historinë e Francës. Mendon që nuk ka stepje për turizmin në Paris? Unë kam takuar shumë njerëz, cilët shumë njerëz. Një grup njerëz edhe nga shqiptar që kanë shkuar dhe janë parë në mes dhe nuk kthehen për 100 vjet në
në mes të turmës. Ju mendoni që nuk ka ndikim, po ja u them shifrat. Nuk e di ka apo s'ka në Paris. Nga dita që unë kam opozita proteston do në Tiranë, nuk e besoj se në Dhërmi do në turistët apo në Alpe. Dakor, ju hyni te grupi kritik karshi qeverisë ose me që është normal. Normal, po s'ka rëndësi, një gazetar duhet të jetë kritik edhe mbas është thelbi i punës gazetarit, sidomos ju që bëni edhe emisione politike. Por ama, unë po ja u them, janë shifra, nuk është se është një diskutim, por nga gjithë muajt që unë kam pasur detyrën që unë kam nderin që t'jem ministri i turizmit të Shqipërisë, kam ndjekur çdo muaj, dhe çdo muaj detyrës time ka qenë më mirë se sa një muaj, i njëjti muaj i vitit kaluar. I vetmi muaj që ka psuar goditje ka qenë janari. Ju mendoni që s'ka ndikim protestat në rrugë? Ju mendoni që s'kan pasur ndikim ajo situash frenimi turizmit? Pse çdo muaj i vitit kaluar ka qenë me 10, 15, 20, 30% më shumë se muaj, një sekond. Por ama, çdo muaj i këti, do në 4 muajoshit parë, është pothuajse aty ku ka qenë 2018 me 5% më shumë, 6% më shumë. Pra, mos pysni tur operator. Po jo, pysni tur operator. Dhe mendoni ju vetë, shikoni në rrugë, ditën që ka protest, shkoni në për këto baret rreth e qark studios tuaj, shikoni në supermarketet, në qendrat e biznesit, se si njerëzit nuk dalin. Dhe mbas është krejt normale për njerëzit të thjeshtë, që duhet atyre dalin me në zonë të fundit të zotit Klosi. Duhet të pyesë si ministër Klosi, një nga figurat kryesore të Partisë Socialiste. Mos e thoni që s'ka problem. Si duhet zgjidhur kjo krizë politike? Po tani kjo krizë politike, njërën rrath parë mos më pyesni mua, pyesni opozitën. Sepse e krijuan vetë, pa kanë bindje që do fitojnë nga ajo përpjekje. Ne kemi bërë vetë protesta. Unë jam nga ata që kam qenë në studion tuaj, në kulmin e protestave tona në opozit, bëm zgjedhjen tonë, bëm grevurie, ndetëm 20 ditë në rrugë, bojkotuan parlamentin 6 muaj, por nuk e dogje mandatit. Sepse djegja mandatit është një rrugë pa kthim. E hapën derën, dolën jashtë, dhe duhen të futen pra brenda. Nuk ka, mendoj që zgjidhja po vjen vetvetiu, grupet parlamentare që kanë vazhduar për qenë ikën 50 parët, kanë po vinë 50 dytët, ata janë përvajsus po të njëjtave forca politike, koha do i strukturoj ata në grupe parlamentare, në forcë politike. A është serioze kjo domë kur shikoni ata aty? Pse nuk është serioze? Unë nuk di, po pse nuk është serioze kur ju shikoni 50 veta që ndrojnë nga 50 veta tjerë, 50 me shkollë të lartë, 50 me CV, 50 të zgjedhur nga partia, me 50 me shkollë të lartë, me CV, zgjedhur nga po njëjta parti. Ku është ndryshimi? Unë njoh, paktën ku kanë bërë fushat, qoftë në Durrës, qoftë në... Përse kërkoni të prodhoni qoftë në Durrës, një opozit? Unë kam bërë fushat në Durrës, njoh shumë mirë Beratin, njoh Durrës. Njerëzit që kanë qenë në listat që vinë deputet, janë njerëz që kanë mbledh vota për këto parti politike. Se tani ju mos mendoni që listat janë vetëm për të dalë në televizor. Listat janë për bëra çdo forcë politike. Edhe forca që nuk ka asnjë shans të dalë në parlament, përpiqet zgjedh njerëz influent. Po janë po njerëz pra influent, me influencë më të madhe, me influencë më të vogël, asnjë parti nuk i vën njerëzit kot. Janë zgjedhur me influent. Pra, pse mendoni ju që këta 50 që po vinë janë më të qinj se 50 që po ikin? Ku është ndryshimi? Janë njerëz, shikoni mundësinë që duhet të shtyhen zgjedhjet? Po pse të shtyhen zgjedhjet? Për çfarë arsye? Për të shmangur krizën. Për të shmangur krizën. Ma thuaj çfarë krize është? Ju kërkuat të shtyheshin zgjedhjet vetëm për një çështje certifikate në 2006. Po nuk kishte një arsye, më thuaj çfarë arsye është kjo? Ose çfarë krize ka dhe unë them që si duhet zgjidhur kjo krizë. Kush është kriza? Kriza është domosdoshmë që janë hierarkët të Partisë Socialiste janë kapur duke vjedhur, duke blerë vota. S'janë kapur as duke vjedhur, as duke blerë vota. As ka asnjë ngjarje cila të vërteton që mandatet dhe fitoria e Partisë Socialiste në 2017 është e cënuar. Nuk ka asnjë komisioner cili ka vërtetuar. Nuk ka asnjë, kanë qenë 6 ministra të Partisë Demokratike. Unë nika nga qeveria me kolegët e mi, i lam vendin e Partisë Demokratike, zëvendës kryeministër, ministri i brendshëm, kryetari i KQZ-s, njerëz që kanë firmosur 5500 komisione. Atyre të Qiaku do ajo që të zëvendësoj ty s'kishte çfarë aty të Qiaku. Tani, jo, po ta kam thënë disa herë dhe studio them, në 2013, unë gjithë ta që i përmendni tani, i kanë pas kundërshtar, i kanë pas kundërshtar, ju e njihni situatën, kanë qenë gjithë kundra Partisë Socialiste. Janë dhe këto kjo histori duhet marrë fund dikur. Patjetër. Prandaj është komisioni bipartizan i zgjedhjeve, prandaj është komisioni reformës zgjedhore, tani është bërë edhe me prezencën e përfaqësuesve të opozitës vjetër, të marrin pjesë, të vendosin rregullat reale loje. Është asnjëherë s'ka ndodhur që reforma zgjedhore të bëhet
unilaterale me prezencën e institucioneve ndërkombëtare, vendosin rregullat të bëhen zgjedhje prapë. Si do shkojë kjo punë? Ju thoni të zgjidhet çfarë krize? Më thoni krizën të them që çfarë mendoj se unë nuk jam njeriu që bëj zgjidhje. Unë mund të flas me kompetencë për turizmin, mund të flas për sektor që unë njoh, por për zgjidhje krizës, thoni krizën. Në kohën tonë kishte një sekond. Kohën tonë kishte një kazus, hap kutit ose largo. Ta hapte kutit, numëronte beratin, numëronte fierin që i kërkuam ne, numëronte gjirokasën, numëronte kamzën, dhe mbase ne do kishim zgjidhur bët zgjidhje më të mirë dhe po do ishin vërtetuar vjetët e 2009-s. Dhe prandaj situata u mbarç, sepse ata nuk hapën kutit. Në vende të tjera, mbani mend Greqi, në Kosovë, Maqedoni hapën kutit, numërohen, del rezultati, mbyllet debati. Edhe këtu tonë çfarë problemi. Pak hapësirë publicitare dhe pastaj në pjesën e dytë të emisionit do jemi me një tjetër të ftuar, është kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste, zoti Agron Duka. Publicitet.